Çezdia dhe gjithashtu sa i takon edhe hetimit pasuror për familjen Meta, ku në pyetje është marrë dhe bashkëshortja apo ish bashkëshortja e zotit Meta, Monika Kurimadhe në SPAK, e bashkë me të është pyetur gjithashtu dhe e ëma ti dhe nga ana tjetër, si pas burimeve jo zyrtare, ndoshta me përgjësi penale dhe me mas sigurie mund tjetë edhe zonja Monika Kurimadhe, për kjo mbetet për të parë në minutat dhe orët në vijim, pasi ende agentët e byros kombëtare të hetimit nuk e kanë konsideruar një operacion të mbyllur, sepse pritet që të kemi edhe kontrole të banesave, por edhe kontrole të ambienteve të tjera, të cilat me vendim gjykate duhet të jenë objekt i këtij operacioni të udhëzuar nga byroja kombëtare e hetimit. Ndihet nëse këto procedime. Jo, përfundoj, e thjesht doja të përmendim edhe një herë të gjitha dosjet, pra që ti listove, pra kemi disa dosje ku po hetohet ndaj Edi Ramës. Ndjes, ndaj Ilir Metës, ndjes. Atëherë janë disa dosje që janë hetuar, për cilën zoti Meta është paraqitur dy herë në prokurorinë e posaçme, është çështja Çezdia, ku ai ka dhënë shpjegime për disa orë para agentëve të byrosë kombëtare të hetimit dhe prokurorëve të SPAK. Nga ana tjetër është hetimi pasuror, ku në pyetje në fakt nuk është marrë zoti Meta, por është marrë bashkëshortja e tij, zonja Monika Kurimadhe, së bashku me të ëmën, ndërkohë që kemi edhe një çështje tjetër që nuk lidhet direkt me zotin Meta apo detyrat që ai ka mbajtur, por lidhet me partinë që ai ka drejtuar, dhe këtu i referohem ish Lëvizje Socialiste për Integrim, ku prokuroria e posaçme në kuadër të një hetimi të çelur për lobimin e partisë drejtuar nga zoti Meta, ka çelur një hetim dhe ka pyetur disa bashkëpunëtor të ngushtë të zotit Meta, disa nënkryetar, ish nënkryetar të ish partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe në kuadër të këtij hetimi janë nisur në fakt për gjitha hetimet ka patur letër porosi në shumë vende, kryesisht të Bashkimit Evropian, por madje edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk dihet nëse këto çështje thime, siç po thoja, janë bashkuar në një vetme, sa i takon paktën pjesës së dosjes Çezdia dhe asaj të hetimit pasuror të familjes Meta, por kjo mbetet për të parë, dhe si thash, nuk dihet nëse do të kemi edhe personat e tjerë të cilët janë marrë në ndjekje penale.